Loredana dhe Don Xhoni bashkojnë forcat, ja videoja ku reperja e fton në skenë të këndojnë. Edhe pse nuk ka shumë vite që është bërë pjesë e tregut muzikor, Loredana është një nga reperet më të suksesshme të momentit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo që në fillim ka deportuar në industrinë e muzikës së huaj, pasi projektet e saj janë në gjuhë të huaj. Mirë po sa Vjen dhe fansat shqiptar duan ta shohin në bashkëpunime me artistë shqiptar, e jo vetëm me muzik, por edhe të tjerë. Ndër personazhet e fundit që mund të bashkëpunojnë është me këngëtaren shqiptare Elvana Gjata, por ende nuk ka diçka konkrete. Po me Don Xhonin, e keni menduar ndonjëherë se mund të vinë një bashkëpunim? Së fundmi, edhe pse jo e deklaruar nga vetë artistët, të gjithë po shpresojnë se të dy, reperi Don Xhoni dhe Loredana do të sillin një projekt muzikor. Ata madje ndoqën edhe njëri tjetrit në Instagram, dhe kjo erdhi pasi Don Xhoni ishte në një koncertin e Loredanës, ku kjo e fundit e ftoi në skenë, teksa performonte këngën Nëse Don. E gjitha nisi fillimisht nga Loredana, e cila publikoi një Insta story ku në makinë me mikeshat e saj shfaqej kënga Deri Kur, projekt më i fundit nga reperi. Dyshimet tona u shtuan pasi ky i fundit publikoi gjithashtu një story ku zbulon se Loredana e ka surprizuar dhe e falenderon reperen. Faleminderit për këto produkte, shkruan Don në postimin më poshtë, ku mund të shihni edhe videon ku Lori thret Donin në skenë. Ne na mbetet vetëm të presim një super bashkëpunim nga të dy artistët.